Hidrozenit, natriumit, kaliumit, rubidiumit, cenziumit, franciumit, baket, arit, argentit? Jo, kurse si. Zemre? Kurse si. Pakëm dëshprova se prita për teje që kime thonë po. Sot është 20 prilli, apo 20.04, muj i 4. Në vitet 70-ta, studentet Amerikan kishin dal edhe kishin manifestu pyrin e marihuanës në hapsira publike. Prej atëhershit, gjdo vit, kur është data 20.04, në orën 4.20, në përvenet publike, në përbot, manifestohet pyrja e marihuanës. Unë e kesh në kuvendin e Kosovës edhe e lypa një deputet veçantë për me ba këtë temë. A du të mi legalizu marihuana në Kosovë? Lafin e gumba me vetëm në shkencëtarën në kuvend. Jahja Kokën. Ndishin ishfar margaritare. A, që një pytjo e kam? Së është data 4.20 që një fetë si dita e marihuanës? A me në një që du të mi legalizu marihuana? Jo, kurse si. Se mëre? Kurse si. Gjdo kështu agencë kimik, gjdo... Aja është i tokës, bari, kështu i tokës është? Gjdo përbërje kimike, po dhe struktura jote është kimike, edhe gjitha janë kimike, kje prasysh. Spari është fizike, kimike dhe biologike. Ato që janë biologike janë gjalla, këto tjerët janë vdekura. Përndej, gjdo, të kthehem edhe njëherë, gjdo përbërje kimike që prish mende një njërë jute, që damëtën përqendrimin, që damëtën stabilitetin një njërët në qëfar dhe forme, unë e konsideroj që është ndaluar... Mishë po ka studimet që po thonë që po i një manë njërzve? Ndigjoni, studimet gjithmonë njën pro kundra, por egziston një trajtim statistikor dhe relevant. E qendat më signifikante, qoftë të psikologjisë, qoftë të përspritetit njërzorë, qoftë sociologike, qoftë shkencore, mbi gjitha mjekësore, e prajashtojnë mundësin e përdorimit të strukturave kimike që e shkaktojnë dame në qendën në sistemin trunor nervor. Pakëm dëshprova se prita preteje që kime thonë po, se di pse. Po shikoni... Po pak ma shumë si open mind, në moment i hapën. Shikoni ju... Ma lidhë me shkencëm. Shikoni ju përqëmërin e ju i mbjeket që jasi, po me gjithat jemi mitë miqë, për asi se unë mundohem të athëm dërtetën ashtu si që ndijej, dhe në bazë bindjet e mija ekskluzivisht shkencore, ju tjera. Dhe më thonë, shkencërisht konsideroj, me qenë se njof edhe strukturën kimike të qarkullimit e informacioneve në tru, edhe njof strukturat kimike, dhe më thonë, prej hidrogenit, natriumit, kaliumit, rubidiumit, cenziumit, franciumit, baket, arit, argentit, dhe më thonë, të gjitha njof me strukturë, e di që kur kombinohen strukturat caktuar, elementet caktuarat, gjenerojnë agjense, gjenerojnë struktura kimike të dëmshme për sistemi nervor. E sistemi nervor është kryesor që duhet të arruni, prandaj si miki imi ju kisha sugjeru që të arruni sistemi nervor dhe balansën e juj, se ajo gjenerojnë mirëqenje dhe mendim pozitiv. Okay. Mendimi pozitiv nuk gjenerohet me drogë, me aktivitete, me të tila që mjegullojnë, që e gjvendosin, që labilizojnë për qëndrimin të rënor. Okej, okay, falinderit për përgjigjen. Çant, ju faqim. Falë kalimësit, ju thëmë që unë të shumë aktivitetin e medjave. Falinderit shumë.